Kemi humbur shumë vite në tranzicion, sa që do të ishte gabim të ktheheshim pas në zgjedhjet e 25 prillit. Kështu është drejtuar kandidati Partisë Socialiste Niko Peleshi banorëve të lagjes 12 në qytet. Për drejtuesin politik të qarkut Korç, qyteti përgjatë këtyre viteve ka pësuar transformim të prekshëm dhe është kthyer në atraksionin ku çdo kush dëshiron të jetojë. O ky transformim, sipas Peleshit, nuk ka përfunduar, prandaj duhet një mandat i tretë për të vijuar projektet e nisura. Korça ka kaluar nga një qytet ku shumë kush nuk mendonte se ia vlente të ndërtonte të ardhmen për vetë apo për fëmijët, në një qytet ku ka, le të themi, gjithnjë edhe më tepër të rinj që kthehen apo korçar që thonë do të jetoj këtu, e ka vendosur që do të jetoj në Korçë dhe thonë me krenari, por madje është bërë edhe ambicie edhe synim edhe i të tjerëve, të cilët edhe në qëse si janë korçar, mendojnë se në Korçë jetohet, në Korçë punohet. Në rast se unë personalisht në mandatin e ri, në vitet që vinë, në të ardhmen e afërt, e kemi pikërisht të ambicia. Pra, si ta bëjmë qytetin tonë, zonën tonë, bashkin tonë, rajonin tonë, një qytet i cili jo vetëm ju krijon mundësi punësimi edhe jetese banorëve të vetë, po bëhet edhe ambicia apo ëndra e të tjerëve për të ardhur punuar dhe jetuar këtu te ne. Partia Socialiste ka qeverisur për 8 vite. Tani kërkon një mandat të tretë. Në 8 vite në një vend që ka probleme që nuk është nga vendet më të pasura dhe më zhvilluara në Europë. Është e vërtetë që nuk e zgjidh dot gjitha. Projekti për Korçë nuk ka përfunduar. Ne kemi një projekt të përbashkët për Korçën, për ta kthyer Korçën në shkëlqimin që ka padur dikur.